Kanë kaluar 2 vite nga ajo ditë e dhimbshme, kur ai ro heroikisht, por plagët e mungesës së tij nuk shërohen kurrë. Çdo mëngjes kur zgjohem, e njeh bushllokën që kalon, e kujtoj buzëqeshjen dhe fjalët e tij. Por bashkë me mollin, e di se ai ro për një ideal më të madh, për atë dheu, për kufit, për Kosovën tonë. Është e rënd ta them, por pse nuk është më pranë meje, unë ndihem krenar që e pata një babo si ai. Sa herë që I takoj kolegët e tij, më kujtohet se baboi im nuk ishte vetëm I imi, por I gjithë Kosovës. Baboi im prej Hujqet. Ne do të njekim rrugën tënde dhe do të kujtojmë gjithmonë me letë me krenari. Lavdi e përjetshme afër bunjokut.